është momenti tani i astrologu të një rgopula për shkojnë në divan, me qënëse kam britur edhe ishte me tensionin e vetë të... Shëndetje. Të minutazhit, gjithmonë minutazhi është problem për të treguar, shumë detaje. Jeni zemërgjerë, jepni jo vetë. Përpara se të kalojmë tek se cila prej shenjave të horoskopit, do të themi diçka për astrologun Pikal, risit që kanë ardhur këtë javë aty. Po, kanë ndikime shumë pozitive sepse kemi fenomenet e javës tek astrologu Pikal, ku atje shikohen me detaje nga e hëna deri dhe të dielën çfarë ndodh tek astrologu Pikal për gjërat që kanë ndikuar, do të ndikojnë dhe kemi javë shumë pozitive tek po shikojmë në ekran, ku duket se gjërat janë në favor të gjithë shenjave. Dhe java që kam pas, po dhe kjo javë është pak akoma më e mirë do ta thosha në fushën ekonomike dhe në takime të rëndësishme apo kontrata të papritura. Për shembull mund të thonë dikush sot nuk është e mundur ose hajdeni për muajin tjetër ku diun, por kjo javë është javë nuk duhet të heqim asnjë presë dhe çdo sekond që kalon ta shikojmë me detaje për çfarë do ndodhi dhe si do jenë gjërat. Nuk ka lidhje do një pyetje naive, nuk ka lidhje koha moti me gjendjen. Shiu, jo, nuk ka absolutisht, shiu shumë i mirë edhe pse pastron gjëra shumë të mira dhe jep një diçka të re dhe një aromë që ka, domethënë, shiu mbasi del dielli, por nuk është faj i natyrës sepse ne nuk morëm çadrën edhe u lagëm, por natyra bën punën e vet, kështu që kjo është diçka shumë e mirë do të thosha dhe ndikime shumë pozitive që do kemi këtë javë. Jo vetëm kaq, por kemi edhe ndikime shumë mira për njerëz që janë diasporë. Në dokumentacionin, çështje ligjore apo gjyqësore. Janë parë që është muaj i demit, vazhdon të jetë? Po, është logjike se është edhe këtë javë, është i demit dhe i virgjëreshës, është i bricapit, sepse janë ndikime shumë pozitive, mënyra se si gjërat vijnë. Do kemi edhe ofertat papritura të prëmtë të shtunë të diel, por këtu duhet pasur pa kujdes, sepse ofertat që do bëhen ose kontratat që do bëhen kanë qenë para një muaji, para dy muajve. Por kjo javë është javë që duhet të bim në ujdi me personin që na intereson ose me ata që duan që ne bashkëpunojmë, edhe kjo ka një vlerë shumë të madhe kjo javë deri në mos them deri në korrik. Pra duhet të jemi shumë kujdesshëm në gjërat që do të bëjmë, sepse hapen qiellet dhe na dëgjojnë. Nëse neve nuk bëjmë lëvizjet e duhura, nuk të vjen te dera, të dorkasi. Mirë, shohim tani më njëherë parashikimin për gjitha shenjat. Vijojmë me shenjën e parë të shenjës së dashit. Për shenjën e dashit kemi shumë ndikime pozitive, duke pasur parasysh meqense Mërkuri në Dem duket se ju ndihmon jashtëmasë në anën ekonomike, por edhe diçka të re. Një takim që mund të bëni ditën e Mërkurit, ditën e njëjtë, por edhe deri në mos them deri në fund javë kemi ndikime shumë pozitive, madje në fund javë me hënën e plot që ndikohet pozitivisht juve të shenjë, kësaj shenje, duke pasur parasysh në aksin Dem Akrep që jep një mundësi tek juve të shenjës së dashit për të parë se çdo të bëni në ditët në vazhdim. Ajo që do t'ju them është që nëse për në lidhje me shitblerjet, në gjëra të ndryshme, makina apo prona, ku diun, është një javë shumë pozitive. Përse përket në lidhje me çështjet shpirtërore, ndikime që kanë të bëjnë mënyra se si gjërat vijnë, është nëse keni pasur një problem me Luan apo me ujor sidomos, ka diçka shumë mirë përse përket kësaj jave, sepse e zgjidhni këtë problem. Përse përket anës ekonomike dhe shpirtërore, duket se në të dyja rastet takime apo vendime që do të merrni janë shumë pozitive dhe mundësi shumë mira që do të keni dhe në ditët në vazhdim. Shkojmë tek shenja e radhës, që është shenja e demit. Për ju të shenjës e demit, me qënë se Mërkuri, planeti komunikimit, në shenjën tuaj, ju jep një mundësi, me datën 15, ju jep një mundësi shumë të mirë në takime, apo keq interpretime që keni pasur muajnë që lanë pas, edhe në javën e parë të muajt maj, duket se gjëra do jenë në favorin tuaj, edhe lajmë shumë mirë për juve që jeni të papunë, juve që jeni në kërkim të diçka e të tillë, mund të trokisni, sepse gjërat kanë ndryshuar, po ndryshojnë, dhe shumë e shumë gjëra tjera do të shikojmë, këtu do jemi, dhe keni gjëra shumë pozitive, madje ideale në punën tuaj. Përse përket në lidhje me çështje shpirtërore, një takim i papritur dhe duke pasur parasysh dhe një mundësi që do të jepet në udhëtime, e keni mundësinë që juve këto gjëra t'i zgjidhni pikërisht vetëm me veten tuaj përpara, që të dini të jeni sigurt për atë çka doni të bëni dhe rrugën që do merrni drejt të ardhmes tuaj. I diçka shumë interesante ndodh nëse keni pasur një njohje ose nuk keni pasur dhe vetëm në anën shoqërore me virgjëreshme, me peshk apo dhe megafore, duket se gjërat janë në favorin tuaj, diçka shumë interesante që do të ndikohet pikërisht në këtë javë. Përsa përket në lidhje me çështjet e punës dhe të karrierës, meqense juve keni lindur për karrierë, edhe pse të tjerët të tretët pas krave flasin, bëjnë çdo gjë,
pak rënsi ka. Rënsi ka juve të shikoni përpara, mos shikoni pas. Pas do shikoni nga vështërsitë që mos i bëni gabimet e së shkuarës në të ardhmen, por jo se çfarë thot popi, thot dynjaja, pat punë kanë do flasin. Juve shikoni drejtimin tuaj. Vijojmë tek shenja radhës, shenja komunikimit, shenja e binjakëve. Prurit të shenjës e binjakëve për të 30 diqet keni indikime shumë pozitive, por sidomos 10 diqi i tretë, indikim shumë dhe mirë të lindurit sidomos në datat 13, 14, 15, 17, ka diçka shumë interesante, favorizuese për juve, sepse meni një pozicion pune që juve nuk e prisni, por të tjerët ju kanë vëzhguar, juve që punonin administrat, apo në punë në vend e kyqe, dhe pa pritur, pa kujtuar, do t'ju therasin që të thonë që keni diçka më tepër akoma se që prisnit. Por kjo është një diçka e mirë, sepse është vlerësimja që bëhet për të gjithë, por për juve sidomos keni ndikim shumë pozitiv. Në lidhje me çështjet që kanë të bëjnë me anën shpirtërore, në lidhje me peshore dhe dashme, dashme sidomos kanë ndikim shumë pozitiv, edhe pse ajër me zjarr, do thoshë, kanë ndikime pozitive dhe në kohë, jo në moment, sepse kalojnë koha dhe juve aty kuptoni të mirën dhe të vështirën e jetës. Përsa i përket në lidhje me çështjet që kanë të bëjnë me karrierën, udhëtimet, është mirë që kësaj jave deri dhe në datën 19 është mirë që të vendosni, por javën që vjen pasaj të bëni prisni biletat apo atje ku juve dëshironi të shkoni. Vijojmë tek shenja e radhës, është gaforia. Për juve të shenjës së gaforës, meqense me datën 16 ku Marsi në shenjën tuaj nuk është në një pozicion ai sa duhet, por ka diçka shumë të mirë, sepse tregon gjërat pas skenës apo gjëra që kanë ndodhur më përpara në lidhje me çështjet punës tuaj, në lidhje me persona të tre që kanë biseduar dhe e kanë mbajtur si sekret, do thosha në thonjza, por kjo nuk do të thotë që juve keni probleme. Ajo çka do të duket është që një çështje pune merr rrugë, merr rrugëzidhje, një problem që keni pasur më përpara, një çështje ekonomike, do të thonë atë çështje kredie, duket se e zgjidhni dhe shumë gjëra të tjera do të ndikojnë pikërisht këtë javë. Përsa i përket në lidhje me çështjet e shpirtërore, lidhje që kanë bënë me shigjetar, me dem dhe me akrep sidomos është diçka shumë e mirë. Mos e lini pas dore një njohja apo lidhje të tillë, sepse shkon deri në martesë, ka diçka shumë mirë. Përsa i përket lidhje me çështjet karrierës dhe anës ekonomike, në ekonomi sidomos ka diçka shumë pozitive, madje ideale dhe favorizuese për të arritur qëllimin tuaj. Vijojmë tek shenja e radhës që është Luani. Për ju të shenjë se Luanit, me kjenë se Luanit janë në qendër të vëmendjes përsa i përket kësa jave, sepse do t'ju duhet të zgjedhin në përmjet punës dhe ofertave të nduse që kanë. Por unë do t'ju thosha, mund t'i shikoni, mund t'u dëgjoni, se qëfar ju thonë dhe të vendosni vetë juve personalisht, pa ndërhyrje në të tretve. Edhe pse jeni pak me problem, lidhje me ekonominë, kjo nuk do thotë që duhet të vendosni ose të arrini atje ku nuk jeni të sigurt. Ajo që do t'ju them është që prisni pak, mendojeni mirë, shikojeni vetë juve dhe pastaj të bisedoni, të veproni. Në lidhje me çështjet shpirtërore, lidhje që kanë të bëjnë me britçap, me binjak sidomos ka diçka shumë të mirë në bashkim familjar, do ta thosh është më mirë, dhe çështjet dokumentacione ju jeni në diaspor. Përsa i përket në lidhje me çështjet financave, lidhje me karrierën sidomos ka diçka shumë pozitive, një mundësi e mirë në zgjidhje të problemeve që juve keni pasur më përpara, dhe gjithashtu në çështjet ekonomike disa parat papritura ju vijnë, sidomos e premte, shtunë e diel, mbajini mend këtë. Juve të shenjës Luani, por të gjitha shenjat, por Luani sidomos shenjën zjarrit, ka ndikim shumë pozitiv nga takimet që mund të bëj, mund të dalë një përfundim perfekt, diçka shumë e mirë me paranë dhe lidhje me punën. Vijojmë tek shenja e radhës që është Virgjëresha. Për ju të shenjës Virgjëreshës, mundësit, rastësit, shumë gjëra janë në zgjidhje e sipër. Meqense rastësia është mbreti fatit, ajo që do t'ju duket e çuditshme është sepse ditën e premte mbas dite, deri dhe ditën e diel para dite, ky hark kohor mund t'jepet një mundësi në bisedime pune, një punë të dytë akoma, apo një ofertë që mund të ju të ndoj, të thoni po, dhe mund t'i thoni po, nuk diskutohet, por do të shikoni më vonë pastaj se ku arrihet. Nuk do të lini punën e parë pa siguruar me të dytën, sepse diçka e tillë do të ndodhi pikërisht këtë javë. Është një javë e mbushur me shumë gjëra pozitive. Një javë që jep mundësi dhe rëndësi të veçantë në lidhje me çështjet ekonomike, me financat, diçka shumë pozitive. I diçka pozitive që do të thotë që besoj, kontrolloj, realizoj. I diçka e mirë për juve të shenjës së Virgjëreshës, jo vetëm kaq, në lidhje me çështje shpirtërore, lidhje që kanë të bëjnë me britçap, me peshk dhe me gafore,
Gafore sidomos dhe me Britsjap ka diçka shumë interesante në lidhje me paran, një bashkëpunim do ishte perfekt, do ta thosha, sepse sjell shumë të ardhura. Përsa I përket në lidhje me çështjet të financave, lidhje me karrierën, në lidhje me ndikimet janë gjëra shumë pozitive, madje ideale, meqense juve askas mbarohet, keni filluar që është në fund të marsit dhe ndikimet janë pozitive, akoma vazhdojnë dhe ky muaj akoma është muaj perfekt. Prandaj edhe jeni edhe pak të nxituar për të arritur në finish, por mos nxitoni fare sepse jeni në kohën e durë, momentin e durë për të përfituar gjithçka juve ju është munguar më përpara. Vijojmë tek shenja e radhës që është Peshorja. Për ju të shenjës së Peshores mund të keni mundësira, ajo çka do të vijë në dukje, meqense juve që keni të bëni me gjyqësorin apo keni të bëni me lidhjet që çka të bëjnë me çështje ligji më tepër, do keni pak vonesa, por kjo nuk do të thotë që jeni me probleme, por meqense koha ka treguar që më mirë vonë se sa shpejt edhe pa përfunduar, por gjithçka do të shkojë më së miri, por në fund të muajit, fillimi I muajit tjetër do jetë më pozitiv për juve të kësaj shenje për sa përket ligjorit. Në lidhje me çështjet e punës dhe anës ekonomike, pa kujdes me çështje ekonomike të fillimjavë deri të martën, sepse të mërkurën e tetë premte e tutje gjërat do jenë më ndryshe. Meqense jeni pak pesimist këtë periudhë, por jo, është koha perfekte, ideale për të zgjidhur gjithçka juve ju intereson. Në lidhje me çështje shpirtërore, juve të shenjës së Peshorës, lidhje që kanë bënë me peshk, me dem dhe Britsjap sidomos ka diçka shumë pozitive, madje ideale në këtë në lidhje me të ardhmen apo një fejesë martesë, sepse jo, kjo javë është perfekte. Në lidhje me çështjet që kanë të bëjnë me karrierën dhe punën, edhe pse do të bëni lëvizje të papritura, por nga një lëvizje nuk është një diçka problematike që mund thoni se vërtet un po bëj këtë lëvizje, po sa do jemi sigurt, e sigurt për atë çka duhet të bër, un do thosha nuk është problem fare, përkundrazi gjërat janë favorizuese për juve dhe mundësi të reja në bashkëpunim me të tretë apo juve që keni për të bërë udhëtime të largëta, duket se jeni me shumë fat në këtë drejtim. Vijojmë tek shenja e radhës që është Akrepi. Për ju të shenjës Akrepit, dy gjëra kryesore të mbani mend për këtë javë ose të keni kujdes, mos u nxitoni në takimet që bëni, të jeni pak perfekt sepse nëse fononi në takim është pak problem. Meqense juve vetë jeni strikt në këto gjëra, meqense keni diçka shumë interesante sa për kësaj jave, takime pune, keni takime me persona të tretë ose për juve që keni pasur probleme në lidhje me shëndetin, sepse lodhjet e skajshme, çështje nga më të ndryshmet, është mirë që të bëni pak pushim sepse nuk do ishte keq për juve të kësaj shenje dhe mundësi të reja në bashkëpunimin që do të keni në punën tuaj. Në lidhje me çështjet shpirtërore, për juve që jeni vetëm apo juve që keni pasur një lidhje jeni shkëputur pa një arsye, duket se është koha për të biseduar dhe për të arritur qëllimit atë që keni pasur në zemër dhe në mendjen tuaj. Meqense lidhjet që kanë të bëjnë me peshk, me shigjetar dhe me luan sidomos, ka diçka shumë të mirë, tepër pozitive. Në lidhje me çështjet që kanë të bëjnë me udhëtimet e largëta ose bashkëpunim dhe bashkim familjar, ka diçka shumë të mirë, tepër pozitive, edhe e zgjidhni këtë gjë. Shkojmë tek shenja e radhës që është shigjetari. Për ju të shenjës së shigjetarit, disa mundësi që do t'ju jepen lidhje me punën më tepër dhe kontrata që do të keni. Në anën ekonomike nuk do thosha që kanë një farë problemi apo ka diçka që nuk shkon. Mundësit i keni, por shfrytëzoni në momentin e durë në kohën e durë, sepse është një javë që hapen qiet, ju dëgjojnë për të gjitha shenjat. Për ju të shigjetarit keni një mundësi më tepër, prandaj mundoni që t'jeni të stabilizoni këtë javë, se është java shumë e mirë. Do ta kërkoni dhe do ta gjeni, sepse kohët ecin shumë shpejt dhe ditët, orët kalojnë, por është një javë tepër e mirë dhe shumë pozitive, më e mirë se e shkuara do thosha, dhe në për gjitha shenjat dhe kjo javë është shumë e mirë për të bërë për mbledhjen e gjërave që juve doni dhe të stabilizoni dhe në vazhdim të keni mundësi për të zgjidhur gjërat që doni, lidhje me anën shpirtërore, lidhje që kanë të bëjnë me dem, me peshk, me peshore dhe dash, me dash sidomos ka diçka shumë interesante favorizuese, një shtazani e papritur ndodh, pa rëndësi ka, por është e rëndësishme që juve të ndiheni mirë me të dashurën apo të dashurin tuaj, që të arrini qëllimin e jetës tuaj. Lidhje me karrierën, jeni në kohën e duhur, në momentin e duhur për të parë çfarë do të bëni dhe në të ardhmen të afërt, sepse gjërat janë në rrugë të mbarë. Vijojmë tek shenja e radhës, që është Britsjapi. Për juve të shenjës së Britsjapit, është një mundësi tepër perfekte
përsa i përket lëvizjeve që do të bëni në Ballkane, në Europë, në bashkëpunim, sepse ka diçka shumë interesante, favorizuese në lidhje me punën, por jo vetëm kaq, por ka edhe diçka shumë të re në lidhje me diçka të reja në lidhje me punën dhe komunikimin, sepse komunikimi është baza për ju dhe diçka shumë interesante ndodh pikërisht në këtë javë, sepse është java më e mirë e mundshme, por dhe juve e keni këtë shans, sepse shenjat e tokës mundohen shumë të bëjnë diçka, por ja, por ku ka momenti, koha juaj, siç është dhe Virgjeresha, siç është ndikimet që kanë të bëjnë në lidhje me çështjet të punës dhe të karrierës, por dhe një mundësi shumë e mirë tani për tani është koha që duhet të bëni të merrni vendime dhe të arrini qëllimin tuaj në lidhje me çështje shpirtërore. Juve shenjë se britçapet lidhje që kanë të bëjnë me dem dhe me akrep. Me akrep sidomos është një kohë perfekte, zakonisht bën djem, po edhe juve që jeni në prag fejese apo për të dhënë fjalën, është diçka interesante. E mërkura e njëtja e në ideale, por jo vetëm kaq, por dhe shtunë e djele, sepse kemi dhe hënën e plot, në hënën e plot ndodhin çudira në favorin tuaj, ka diçka shumë të mirë këtu. Përsa i përket në lidhje me çështjet e karrierës dhe vazhdimësia në ekonomi, do më kujtoni një disa parat papritura i merrni, a nga puna juaj, a nga ngritje në detyra, një personi tretë, tip dhuratë ku dijun, e keni një mundësi të tillë, sepse është koha perfekte për këto gjëra. Vijojmë tek shenja e radhës që është ujori. Për juve të shenjës ujorit, jeni në kërkim të një pune, një dashuri me probleme, çështjet ekonomike do të bëni ndryshime në vendin e punës sepse diçka nuk shkon mirë. Gjitha këto dilema, duke se kjo javë i mbyll dhe esni drejt së ardhmes së ndritur tuajin. Ujorit të dashur, edhe pse keni kohën, keni gjithçka në dorën tuaj, sepse keni edhe gurin, keni edhe arën, keni vendin për ta thyer. Nuk është absolutisht asnjë problem. Keni gjëra më pozitive, diçka shumë interesante ndodh pikërisht ditën e mërkurë, ditën e nejtë, por në ditën e diel, pse jo, ka diçka shumë të mirë në zgjidhje të një problemi, një ngërçje që keni pasur me person të tretë në çështje ligjore. Kjo ka të bëjë me pasurinë e palueshme mbase, por këtu e do ta zgjidhni pa shkuar në gjykatë, nuk do jetë nevojshme këtë javë, sidomos ditën e premtë, shtunën, ka diçka shumë të mirë. Për sa përket lidhje me çështjet që kanë të bëjnë me punën dhe karrierën, në bashkëpunim, nëse keni mundësi dhe jeni në prag të një diçka të tillë, me binjak, me akrep apo me virgjëresh, është një periudhë shumë e mirë për të zgjidhur këto gjëra dhe keni mundësi të mëdha për të përfituar në këto drejtime dhe në anën shpirtërore. Akoma ndikime shumë pozitive ju që jeni në diaspor ose bashkim familjar, ka diçka shumë mirë këtu. Vijojmë tek shenja e radhës që është shenja e peshqeve. Për ju të shenjës së peshqeve mund të jepet mundësira shumë të mëdha, por më tepër në lidhje me jashtë, do ta thosha, ju jeni në Francë, ju jeni në Itali, ju jeni në Angli. Ka diçka shumë interesante sepse do zgjidhni disa probleme të vogla që keni pasur më përpara, por kjo nuk ju pengon që juve të vazhdoni në lidhje me punën tuaj ose dokumentacione të ndryshme që do të keni. Ka diçka shumë të mirë. Bini pas nëse keni diçka të tillë sepse është një kohë shumë për përshtatshme për vështirësi të peshqeve dhe në jetë një pune të re, një mundësi shumë e mirë në Shqipëri, edhe po në diaspor, një diçka që ndodh në anën shpirtërore, lidhje që kanë bënë me virgjëresh, me peshore, me binjak dhe me shigjetar, ka diçka shumë pozitive, madje ideale në zgjidhje të gjërave që juve keni. Përsa i përket në lidhje me çështjet e punës dhe të karrierës, jeni në lidhje në karrierë për juve që jeni në provime shtetërore, juve që doni të vazhdoni diçka, është diçka shumë pozitive, madje ideale në vendime që do të merrni. Tani, përsa përket javës, disa ndikimet fenomene që ka të bëjnë fenomenet javore, ka të bëjnë ditën e hënë, ditën e mërkurë, ditën e premte dhe ditën e diel, e hënë, e mërkurë, e premte, e diel, janë ditë perfekte për juve që doni të bëni lëvizjet e duhura, kontratat të rëndësishme dhe shumë gjëra të tjera. Pra ishin 12 shenja përsa përket kësa jave. Faleminderit ju rrugëtorë, jaftë mbarë, faleminderit për dokument të secilës nga shenjat kryesore.